Përshëndetje shenjë peshores, mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Ti uroj një javë sa më të mbarë, në qëfëse nuk e gjeni vete në këtu parashikime, s'ka problem, sepse edhim shumë mirë që janë thjesht leximi ose parashikime kolektive të përgjithshme. Mos harroni like, follow, share, të shohim se çfarë java ka rezervuar për shenjën tuaj. Kujdes mashtrimet, kujdes joshjet, kujdes personat që vinë sa thuar si diçka shumë e bukur, joshëse, tërejse, mund të jetë, mund të mos jetë thjesht një, shiko. Në fakt janë persona, persona më që çfarë, vinë jetën tuaj personale. Pra kujdes nga një partner, partnere e mundshme që vjen në jetën tuaj ditën e hën, kujdes nga një person i cili ofron një farë bashkëpunimi, po që prap joshja është në mes, do me thënë, gjithmonë është tërheqja kundrejt seksit tjetër. Do me thënë, që ose një meshkuj, propozimi vjen nga një femër, që ose një femra ju vjen nga një mashku, kështu që si do që ta marim nga do që ta rëtullojmë, dhe një jetën tuaj personale, profesionale, me ratë, bëni kujdes, sepse kjo është një joshje shumë e madhe dhe nuk e di se sa do arrini të rezistoni, por që paraqet një rrezik shumë shumë të madh në jetën tuaj. Pra pikërisht kjo një femër apo një mashkull i cili me kërkesat e veta apo me joshjen e vet, me sharmin që ka, që anon nga negativja, t'ju bëj, t'ju nështroj ndaj, sa t'u ashtë kërkesave apo dëshirave të veta. Ndaj dhe bëni kujdes sepse mund të bini shumë kollaj pre e këtyre personave. Përse i përket ditës së, po pra, ta persona do i kërkojnë të bëni një çmenduri, të kaloni veten tuaj, të bëni ndryshimin e madh në jetën tuaj, por në qoftë se nuk do ketë baza reale, atëherë bie që po merrni një risk, po ndërmerrni një risk shumë të madh që pasoj do ketë shkatërimin tuaj. Kështu që bëni shumë kujdes, do mos ju që jeni një lidhje afatgjatë dhe që vjen një person i tillë në jetën tuaj dhe menduat ose mendoni se mund të bëni ku gjë shkëputjen e madhe, dhe do arrin lumturinë e ku dëgjon se çfarë, po ja fusni kot. E njëjta gjë në qoftë se ju bëhet një ofertë shumë joshëse pune, një propozim që duket më thon një risk shumë i madh, por që diçka shumë e madhe dhe e bukur, jo këtu bëni kujdes. Do të thon bëni kujdes nga risjet, bëni kujdes nga risjet sidomos të mëdha, ditën e martë. Shikoj që doni të bëni ndryshime në jetën tuaj, shikoj që keni shumë të nevojshme këtë gjë, por më duket se po e bëni me forcë të eksagjeruar ose po guxoni, po riskoni ndoshta çik si më shumë ka ç'duhet. Edhe kjo mund t'ju dali me humbje të mëdha. Në qoftë se e keni studiuar terrenin dhe shikoni se tani është momenti për të hedhë një hap shumë të rëndësishëm, edhe pse të tjerët mund ta quajnë çmenduri, atëherë vazhdoni përpara, por që gjithmonë masni pulsin dhe shikoni se sa premton realiteti. Dhe përse i përket ditës së mërkurë, në qoftë se keni vepruar sakt dhe intuita juaj nuk ju ka gënyer ose statuash vendimet i keni marrë në baza praktike, të shikoni që po krijoni një tjetër lloj realiteti dhe një pjesë e juaj shumë po shkëputen nga e kaluara dhe po ecin drejt një të ardhmeje shumë premtuese, por ka dhe nga ata prej jush të kuptoni se të gjitha ato veprime që kanë ndërmarrë deri më sot, gjitha ato joshje që janë bërë, domethënë, brenda tyre 3 ditëve, jemi dita e 3 dita e mërkurë, e shikoni që kanë qenë një mashtrim shumë i madh. Nuk mund të ketë kthim pas, nuk keni kohë për të, sa thuash, penduar, por që sido që të jetë krijoni një realitet të ri në jetën tuaj ditën e mërkurë. Për një pjesë prej jush do të jetë një sukses shumë i madh, për pjesën tjetër mund të jetë një humbje shumë e madhe, sido që të jetë kjo gjë do varet gjithmonë nga çfarë vendimesh keni marr apo si keni vepruar ditën e hënë dhe ditën e martë. Përse i përket ditës së, përse i përket pra ditës së enjte, këtu juve që jeni femra e kuptoni se maturia juaj mbasë ndoshta ju ka, si ta thuash, shpëtuar nga situata riskioze që po thoshim aty dhe nuk u joshët, nuk rat pre e joshja se personave të caktuar dhe fituat, më thënë, dollët fitimtare nga kjo situatë, ju sheni meshkuj rat pre e kësaj femre që ju mori më qafë. Më thënë, e kuptoni që kjo është aty, ka marrë atë që ka donte të merte, po ju keni humbur në fakt. Dhe kujdes gjithashtu, sepse një pjesë e mire juaja, meshkuj apo femra qofshi, mund të keni dhe probleme ditën e enjte ose një përballje me vjerën tuaj ose me mamin tuaj që nuk jet as pak gjë e mirë. Do të thonë, keni përball vetes tuaj një femër që e di se ku qëndron, e di shumë mirë se çfarë blerash ka, nuk ja shket dot, kështu që prandaj po them,
varet se si do ju ecin gjërat këtë javë. Po, duket persona që do duan t'ju keq informojnë, t'ju keq përdorin e merat për të arritur qëllimet e tyre, por që si qëllim do të kenë përballjen me këto persona, me këto dy femra. Nga një ran, nga ana tjetër ju thash, ju që jeni vetë femra, mund të kuptoni se ja hodhët problemit për faktin se eksperienca ju ka ndihmuar të dalloni personat të caktuar dhe nuk rat pre e joshjes, sepse nuk keni më tani të fluturoni, sikur se themi. Por që ju që jeni meshkull shumë mirë kuptoni që për shkak të këtyre femrave, që e dinë se çfarë duan dhe kërkojnë nga jeta, e pësuat. Do të thonë, varet se çdo vit situata, nuk e di, kjo që ta shikoni vetë gjatë javës. Për sa i përket ditës së premte amas, si do të jetë puna, do të vi situata, shikoni që prap me fitime jeni dhe kjo gjë premton për sa i përket të ardhes më tepër, do të thonë, pavarësisht se ku ju çojnë, ku ju drejtojnë, çfarë duan të arrin prej ju, sa do mbisni apo jo, ju thash dita e mërkurë krijon një tjetër lloj realiteti në jetën tuaj. Por një pjesë tuaj mund të jetë fakti që pranoni humbjen, ose ta thuash se pranoni që ju mashtruan, ju gënyen, ju përdorën edhe një herë, por që në vija të përgjithshme, përballje që do të keni me persona të caktuar diku aty nga premtja, sikurse ju thash, duket se ju bëjnë të kuptoni se çfarë vërtet ka vlerë në këtë jetë dhe prej këtej në vazhdim në varësi të këtyre vlerave do të vazhdoni dhe prandaj them që është moment fati i bukur ku ndryshoni jetën tuaj dhe arrini t'i dalloni kush janë personat mashtrues, kush janë personat me dy fytyra dhe kush janë ata persona që vërtet ja vlen ti t'u dëgjoni fjalën, ti t'u dëgjoni mendimin dhe të mund t'i përdoni si orientim në jetën tuaj prej këtej në vazhdim, por që e ardhmja është premtuese për ju sido që të jetë. Vetëm pavarësisht çfarë do ndodhi brenda kësaj jave, prapë në fund të fituar dini sepse një mësim e merrni. Kjo është e rëndësishmja. Përse i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë, ja ku jemi pra, ditën e shtunë e kuptoni shumë mirë se sa rozi keni parë gjërat. E kuptoni shumë mirë, do të jeni akoma brenda iluzionit edhe konfuzionit, do të thënë akoma ua thash, keni përballje me dy lloj personash në jetën tuaj, sidomos se kanë për ju meshkujt këtë gjë, nuk e di, aty më çon më tepër. Aty e kuptoni tamam se kujt i besoni tamam, kujt duhet i besoni tamam. Kush është gënjeshtra dhe kush është e vërteta? Këtë gjë kuptoni dhe se sa shumë kohë keni që po mbani vërtet syza rozë dhe po shikoni gjërat ashtu si keni dashur ju dhe ju si janë realisht. Por prap, është ditë që duhet të keni kujdes sepse akoma është ditë mashtrimi, akoma është ditë që nuk keni të qartë, nuk keni të kthjellë dhe akoma jeni të manipulueshëm. Dhe për sa i përket të dielës, mos harroni ta shihoni çka të tashmen, çka keni arritur deri më sot, mos harroni të paktën çfarë keni arritur deri më sot, edhe ato pak gjëra duhen shijuar, dhe nuk duhen haruar, kështu që momenti i tanishëm është edhe momenti më i rëndësishëm për ju, momenti për të cilin duhet të ndiheni falënderues dhe mirënjohës për gjithçka që keni dhe thjesht ta shijoni ashtu sikurse realisht është me personat që ju duan, me personat që keni afër vetes tuaj, me arritjet që keni deri më sot, e kështu me radhë.